Paradjukatës në kukusht të Greqisë duhet të paraqitet ditën e nesër me biri kryetarin të kuvendit Trajko Veljanoski, i riu Filip Veljanoski për shkak të kallëzimit për armbajtje dhe drogë. Sipas medjave greke, riu ishte arrestuar më 2 muaj në pikën kufitare me Greqinë gjatë hetimit për të hyrë në territorin grek me një sasi të vogël droge dhe një thikë. Veljanoski kishte dhënë policisë se drogën e kishte për përdorim personal, ndërsa ishte shprehur i befasuar pse duhej të kishte leje për mbajtjen e një thike të vogël. Menjëherë pas lirimit nga paraburgimi, autoritetet greke i kishin dhënë atij ndalesë 5 vjeçare për hyrjen në Greqi.